Grupet e punës të opozitës dhe opozitës sot do të vazhdojnë bisedimet për ligjin për prokurorinë publike, me të cilin do të duhet që të zgjidhet statusi i ardhshëm i PSP-s. Njohësit të çështjeve juridike thonë se dallimet mes pushtetit dhe opozitës nuk janë të mëdha për të mos u kapërcyer edhe se çështjet tjera nuk duhet të ndërlidhen apo të pamundsojnë realizimin e reformave. Opozita ndërkohë kërkon që prokuroria speciale të shuhet ndërsa prokurorët e saj të vendosen nëpër prokurori të rregullta, ndërsa lëndët gjyqësore që kanë përbas aferën e përgjimeve të procedohen nga Prokuroria Republikane. VMRO DPMN gjithashtu konteston propozimin e kryeministrit Zoran Zev që prokuroria e re të drejtohet nga Vilma Ruskoska, për të cilën opozita thotë se është dorë zgjatur e pushtetit. Në fakt, secila parti ka ndalur me propozimet e tyre se kush duhet të qëndrojë në krye të prokurorisë së re. Kryeministri Zev ka propozuar prokuroren Ruskoska, lideri VMRO-s Mickoski ka propozuar gjykatësin e shkarkuar Vladimir Panchevski. Alternativa e Frim Gashit ka propozuar prokuroren speciale Fatime Fetaj, ndërsa Zjadin Sela ka propozuar se në krye të prokurorisë së re duhet të jetë një prokuror nga Bashkimi Evropian. Por cili nga këto propozim është më i miri sipas ekspertëve juridik? Bashkim Selmani njohë si çështjeve juridike për Jurnal shpreh se të gjitha përpjekjet janë grupore apo partijake, përsa i përket përvojës legjislacionit dhe rregullave për emërime dhe shkarkime. Ai thotë se krye prokurori duhet të zgjidhet nga afela e prokurorëve të dëshmuar në bazë të lëndëve të zgjedhura dhe guximit profesional. Nëse analizohet situata e fundit dhe kthimi i besimit tek institucionet e ndjekjes dhe ato të drejtësisë, e vetëm ja zgjidhen betet versionin ndërkombëtar, sidomos për besueshmërinë ndaj këtyre institucioneve që shqiptarët kanë humbur besimin dhe ndjenjë të rrezikuar nga dhënia e drejtësisë. Kur Çekani Maqedonasit i përkthej dhe shqiptarët i godet me përjetshmëri, ka deklaruar për Jurnal Bashkim Selmani njohësi çështjeve juridike. Nga ana tjetër, ekspert juridik Andrej Bozhinovski për Jurnal thotë se i gjithë procesi rreth zgjedhjes së prokurores që do ta udhëheqë prokurorinë e re është politizuar. Si jurist, para si gjitha si qytetar, më duhet të pranoj se me vëmendje kam ndjekur ndodhit me rastin reket dhe ardhmërinë e PSP-s për me të ligjit për prokurorinë publike, që u paraqit në opinion me atë lloj transparence pa ndonjë diskutim të rëndësishëm shkencore profesional për çështjet kyçe të PSP-s. Afati për ngritjen e akuzave, shfrytëzimi dëshmive në procedurë dhe gjithashtu pyetja më e re, profili i prokurorit që do të udhëheq prokurorinë e re për ndjekjet e krimit të organizuar dhe korrupsionit të lartë, përsëri vim në përfundim se procesi për zgjedhjet e prokurorit publik dhe gjithë tregimi rreth saj është politizuar shumë, duke patur parasysh se lider të partive politike liferojnë emra për prokuror që në princip nuk krijon besim në opinion. Duke pasur parasysh jo kompetencën e shefit të mëparshëm të PSP-s, teza kryesore gjatë zgjedhjes së PSP-s së re është të jetë person me moral të lartë dhe integritet, me eksperiencë të gjatë kohore dhe dije juridike, thot ai. Bozhinovski me sjera shtot se nga gjitha propozimet e partive politike për udhëheqjes së prokurorisë së re, propozimi i LSDM-s është më i mirë, por nuk i hedh poshtë të propozimet e partive tjera përveç atij të VMRO dhe PMN-s, i cili ka publicitet negativ në opinion. Rreth saj, vetëm nga spekulimet mund të zgjedhin propozimin e VMRO dhe PMN-s me personi i cili është lënd i publicitetit negativ nga raportet e Pribes dhe subjektit në nënhetim. Propozimi i LSDM-s është i mirë, duke pasur parasysh profilin e kandidates dhe kontributin e saj ndaj punës së prokurorisë dhe marrëdhëniet me publikun. Paraqet lidhje eksperiencës me dijen dhe sipas mendimit tim, është propozim më solid nga të gjithë. Lidhur me propozime tjera, nuk mund të them se cili profil është më decis, sepse të gjithë janë juristë theksuar. Pozicioni serioz dhe interesi i opinionit është i madh, nuk guxon të bëhen gabime këtë radhë, përfundoi për Jurnal Andrej Bozhinovski, ekspert juridik. Ligji për prokurorinë sipas qeverisë është i rëndësishëm të miratohet në vjeshtë që të mund të merë vendi datën e nisjes së bisedimeve të antarësimit në Bashkimin Evropian.